7 eurodeputet vinë në Tiranë të mërkurën për të takuar me liderët politik, ku fokusi do të jetë thesëria e reformave dhe përgatitja në lidhje me hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Delegacioni kryesohet nga eurodeputeti estones Tune Kelam dhe përbëhet nga raportuesi për Shqipërinë Knut Fleckenstein, Christian Preda nga Rumania, Juan Fernando Lopez Aguilar nga Spanja, Bas Belder nga Holanda, Ilhan Kyucuk nga Bulgaria dhe Tamas Meçerik nga Hungaria. Antarët e Komisionit për çështjet e jashtme të Parlamentit Evropian do të skanojnë përparimin e reformave, pasi kanë mbetur më pak se 4 muaj përpara vendimit të Brukselit. Më herët, kryesuesi i delegacionit Tune Kelam ka komentuar zhvillimet e fundit në Shqipëri dhe ka kërkuar nga opozita të rikthehet në parlament dhe të ulet në dialog me qeverinë. Dënojmë aktet e dhunës dhe i bëjmë apel opozitës të ndalojë bojkotin. Qeveria dhe opozita duhet menjëherë të përmirësojnë situatën nëpërmjet dialogut. Nuk ka kohë për të humbur deri në samitin e qershorit në Bruksel, ku do të merren vendime për përgatitjen e Shqipërisë për negociata. Viti 2019 është vit shumë i rëndësishëm. Përshëndesim përparimin që është kryer deri tani dhe u bëjmë thirrje të gjitha forcave politike të bashkëpunojnë për realizimin e reformave të mbetura pa vonesa. Delegacioni i Parlamentit Evropian do të takohet me liderët e mashtrancës dhe opozitës, si dhe me përfaqësues të shoqërisë civile. Gjithashtu, i njëjti delegacion do të vizitojë dhe Maqedoninë e Veriut për të vlerësuar reformat e deritanishme për çeljen e negociatave.